Siç edhe ishte lajmëruar, pra janë nxënës të shkollës Mehmet Akif që kanë protestuar përpara Ministrisë së Arsimit, ku protestuan në shenjë kundërshtie ndaj vendimit të qeverisë për mbylljen e kolegjit dhe tani po i drejtohen kryeministrisë. Siç është parë edhe nga pamjet, janë të shumta nxënësit, por edhe prindër dhe përfaqësues të shkollës që janë stacionuar fillimisht përpara Ministrisë për gati gjysmore më tepër, ndërsa tani në formën e marshimit po shkojnë drejt të kryeministrisë. Ku do të stacionohet aty protesta, një dit pas vendimit të qeverisë, ka reaguar edhe Ministri Arsimit e Viskushi, e cila ka pohuar se arsye që ishte mbyllur shkolla, ishte për faktin se kolegji ishte transferuar në i godin për cilën nuk ishte marrë leje dhe se nuk plotësonte standardet. Në debatet lidhur me këtë vendim, është përfshirë edhe politikë.